Uram Butka, drejtor i Institutit të Studimeve Historike Lumos Kondo, flet për Report TV për ngjarjen e rënë të ndodhur në Lushnjë, në fund të tetorit 1943 me brigadën e parë të Mehmet Sheut. Ekzekutimi 130 karabinierve italiani kryer në mënyrë më konspirative, raportohet nga komandati brigadës së parë Mehmet Sheu dhe komisari politik Tuk Jakova në një dokument ekskluziv të botuar në shqiptarja.com. Ky krim, sipas Uram Butkës, nuk është i shkëputur, por është zinxhiri disa krimeve të kryera edhe ndaj forcave shqiptare nacionaliste, ku 21 prej tyre u pushkatuan në të njëjtën kohë me 130 robërit italian. Brigada e parë u nis nga Domreja për të goditur nacionalistët e Lushnjës, dhe kryesisht çetat balliste që komandoheshin nga Tefik Cfiri dhe Isa Manastirliu. Dy komandantë antifashistë që kishin zhvilluar disa luftime kundër italianëve në zonën e Mallakastrës, në zonën e Fierit, në Kruj e kështu me radhë. Atëherë ai i rreshtoi 75 prej tyre për t'i pushkatuar dhe i pushkatuan 22 njerëz të pafajshëm, pa gjyq. Butka rëfen edhe vendin ku ka ndodhur ky ekzekutim dhe rrethana që çuan në një krim që ka shkelur çdo lishtë të luftës dhe konventën ndërkombëtare. Brigada e parë si kontingenti më kryesor i luftës nacionalshqiptare, ka bërë disa masakra kundër popullatës të pafajshme. Brigada e parë me komandant Mehmet Sheun dhe zvendës komisar Dushan Mogozhën kanë kryer dhe masakra të tjera ndaj ose pushkatime të tjera ndaj robërve të luftës. Kjo ndodhi për shembull në prill, në 21 prill 1943 në Mallakastër, në betejën e Selenicës kundër italianëve, të komanduar nga forcat nacionaliste të komanduara nga Isuf Luzaj dhe Tefik Cfiri, që përmendëm këtu, dhe një çet tjetër partizane e komanduar nga Neki Ymera, i luftuan kundër italianëve dhe i shpartaluan. Në fund të betejës arriti dhe brigada e parë, Mehmet Sheu i mori robrit e luftës, gjithsej 83, i çojnë në luginën e Romës, si quhet aty, dhe i pushkatoi. Uram Butka ka rrëfyer më tej për Report TV disa ngjarje ku tregon se ku arrinte mizoria dhe sadizmi komandantit të brigadës së parë sulmuese Mehmet Sheut.